Antarët e kuvendit komunal janë drejt për drejt përgjegjës ndaj jush dhe ju keni të drejtë të merrni pjesë në takimet e tyre dhe të mbikëqyrni punën e tyre. Ata janë të obliguar të njoftojnë për takimet e tyre dhe rendin e ditës 7 ditë para mbajtjes së mbledhjes dhe t'i vendosin informatat në tabelën informative të komunës. Këto informata duhen të jenë në të gjitha gjuhët zyrtare në mënyrë që të gjithë të kuptojnë për çfarë bëhet fjalë. Në rast se antarët e kuvendit komunal marrin ndonjë vendim pa i përmbushur këto kushte, vendimi i tyre dhe vendimet e kryetarit si rrjedhoi nuk janë valide dhe ju mund të ankoheni te kryetari apo shtroni ankesë kundër tyre në gjyq. Ata kanë përgjegjësi ndaj jush. Mbani nën kontroll, merrni pjesë në seancat e asamblesë komunale, mbikëqyrni punën e tyre.